Mi gati për të mirë pritur me njëherë kolegen ton nga Fax News, Fiona Qela dhe sigurisht pas pak do të bëhet gati për të mbritur nga Greqia në studio dhe në shpituaja, mi se dash në studio tonë dhe në shpituaja, kolegu Edmond Gur, një aktivisti, që është jesë shqiptare tje dhe jo vetëm, por leta filloj me Fiona, mirë mgjes, Fiona. Fiona, mirë mgjes. Mirë mgjes, mirë mgjesi. Falim dhe i të Atër duke qënë se e këndje kur letë temi hap pas hap i gjithë situatën e pandemisë për e një vitin, në qëfar momentin do aktualisht dhe rizikojmë të mbyllemi sërish si në mars? Cilat janë lafët okay. <laughs> e koridoreve? Shiko, gazetarët nuk meren me lafët e koridores, por uh, meren vetë me fakte. Kështu që dhe mua kështu më pëlqen të flasë, por përse i përket pyet jes tuaj, përse i përket shifrave, duhet them që jemi në kulmin, kemi arritur dje numërin më të lartë të, të infektuarve, 1.239 të raste të reja. Ka qënë kë numërin më lartë i shënuar që prej 9 marsit, kërë është faqë edhe pandemia në vendin tonë. Ndërkohë që përse i përket mbylljes, është një vendimin që li takon Komiteti Teknik të ekspertve, që t'jap edhe vendimin për fundimtar, me gjitha të në kohën kur masat janë marë, kur ne kishim shumë pak rastet të t'infektuarish, Unë e gjukoj të arsueshme që masa duen marë tani, sepse tani është numëri më i lartë, jo vetëm e të infektuarit, por edhe me viktimat të cilat janë shënuar. Po ashtu një kaos është duke u registruar edhe në spitalet COVID, kemi rreth 470 persona të shtruar në këto spitale, ndërkohë që rreth 80% e kapaciteteve tashme janë të mbushura. Si që dimë edhe nga shifrat që kanë deklaruar zyrtarët e Ministrisë të Shëndecis, janë 550 shtretër në të katër strukturat COVID dhe duket se jemi drejtë të drejtë e zaurimit të kapaciteteve. Ndërko, përse përket e dhe, dhe spitalit shefqet të ndroqi, ku janë rreth 220 shtretër, aty kapacitetet janë uh, tërsisht të tem të bushura, dhe uh, këtë duat a lidhe dhe me faktin se në datën 15 të gjdo muaj, kryet edhe referimi i pacientëve të tiranës. Dihet tashmë që tirana është edhe batra më në zetë e infekcionit me COVID-19 edhe përshkak se është kërë i e me numërin më të lartë të popullësis. Dhe në këtë mënyrë, pacientët e tiranës referohen një muaj në spitalin infektiv dhe një muaj në spitalin shefqet në droshi për të bërë të mundur kështu edhe një uh, të imbush, uh, që të mos të imbushen spitalet uh, me pacientët e Tiranës. Pra, dhe në datë 5 të shkurtit, pritej që pacientët e Tiranës të kalonin në spitalin infektiv, por ajo që ka po... në spitalin infektiv, por ajo që po ndodhë është se uh, pacientët e Tiranës kanë ardhur në spitalin infektiv pashkuar data 5 mbëdjet, thuaj se dy javë më parë, se sa të mbërin të kjo datë, pikërisht për shkak se numri dhe kapacitetet janë të imbushur në spitalin Shefshet Ndroqi, por edhe për shkak të një problematike tjetë është të cilën në gazetarët e kemi hasur shumë shpesh gjatë këtë të kërë ditëve, prisht edhe prishe e skanerit të kë Shefshet Ndroqi. Ose lampës. Në e lampës. Që është skanerit për të kështë lampës? -të skanëri, në faktë, lampë. po, në lampën, dhe në bërë. fakt ka qënë këj problem që ka quar të gjithë pacientët nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, të kryen skaneri jo vetëm në spital infektiv, por edhe në atë që ndrorë, shka përbën në A logaritur privatët, pacip... se është një nderi madhë që i bëtë privatëve këj kur prishtën skanera dhe laboratorit. Nderi ndaj privatëve, por një rënim ekonomik për gjitha familjet shqiptare. Shikurisht, shikurisht. Dhe në fakt, kjo përbën në sidomos në atë që ndrorë, pasi aty trajtojen dhe mund të marrin shërbime jo vetëm pacientët e infektuar me COVID-19, por edhe pacientët të cilët janë mirë nga gjendja shëndetësore. Dhe kjo përbën në rrezik në fakt për ata. E qartë, ndërkohë do doja të kaloja më një herë te kolegu Edmond Guri nga Athina. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Çështja është shumë e shpejtë. Ndoshta pala greke e ka ditur më herët se ne që situata e Covidit në Shqipëri ishte jashtë kontrollit për, për derisa ka vendosur ta mbyll pikën kufitare të, të kapshticës që para një muaji dhe jo më larg se dje vendosit ta shtynte deri në datë 22 shkurt. Qëndron kjo Ky korelacion si pasirë zëtë i guri? Më njësin, në gjesin nga Athina, dhe i diku që ndronë, por nuk është kjo është e kresore që pare grej kam bëllu kapshitësën. <të> uh, janë shumë më faktet, mos sarëm faktin që në atë periud kër grekja vendësit të mbëllu pikën në doganës kapshitës, grekja verit ishe një lockdown shumë herë më të ashpër, si që po aktualisht do tjetë në zbatim nga nesër e të tje e pjesa jugore e grekjisë, si që të thina Në të kurik, në fakt, kur bëhet fjalë për mbyllje të përmasave të mdhasi, ajo e marsit, mbyllje të përgjithshme, dy janë pasojat e mdhash, pasojat psikologike, por kemi edhe pasojat ekonomike. Qeveria greke, në rast të një mbylljeje të madhe, a, a u ka siguruar, lethemi, i ka siguruar populatës një mbështetje financiare, a po planifikon për një gjithë të tilë? është e vërtet i qeveria greke ka është kujdesur të pak në, në gjerësh për kishtat për kitë populatës, që është pjesa punëtore, e cila punon apo është registruar në një punë, dhe këto biznese ku ato punësohen në byllën apo preken dretë për dretë nga COVID, janë supportuar me ndima sociale apo janë subvencionuar në masën të 7% apo 8% të rogët e tyre. Ndërko, biznese cilat janë byllëtur, janë subvencionuar me shpërblim të të themit të qeras, mm -hmm. ka qenë gjerët me 7% në fazët, dy fazët e para, në fazën e të retë është vendosur që jetë, në gati në 100% shpërblim, të të si dhe do këtë një bonus për biznesa e lesim në marrën e kreditive e tjere, pra është kujdesur. Aktualisht, Por, fasha orare dhe, e blokimit, cila është para se të bëjë pyetin timi që ta kuptoj për? Në këto momente. Do tjetë e hënë të martë nënte darkës me gjasht me pesë të mjezit dhe të shtunë djelë të të mbazit me 5 mjezit. E, të mjezit. Në kuptoj pak është me gjasht me situatën këtu dhe pikrish duke njësur në një, një situatën gjasht me blokimi, pyetja që kam për të dy ju për arsuet të ndryshme. Cile ka qenë hera e fundit që shteti, qeveria, Ministria e Shëndetësisë dhe Financave kanë rimbursuar, kanë disbursuar para për qytetarët, i kanë subvencionuar ata, i kanë financuar dhe i kanë ndihmuar të mbijetojnë në këtë kohë. Zoti Guri pra. Uh, Faleminderit. Në krahasim me me vitet e kaluara Greqia është një, një shtet që vuan shumë nga burokracia dhe vonesat e vendimeve. Uh, për hisë vetës të tre fazat e pandemisë, dhe fazat e tret, kanë qenë vendime uh, rrëfe, vendime cilët janë marë me njëherë dhe janë rimborsuar uh, të gjithë në deresuarit në gjitha fazat, që është në të përndima sociale, që është në bizneset apo vëtjerë. Pra kanë qenë shumë të shpejta, edhe pse kanë qenë të vonuara e vendimit për marën e masave të rrëfe. Praktikisht, të... kur ka qenë hera fundit që ju keni marë para, zotë i gurje, apo qytetarës para... Jo, sëndin shumë çdo ditë po edhe edhe para një javë, para në çdo fund të muajit janë të pjesat e themi para një Çdo fund muaji, janë fazat të cilat Pranë çdo hap, çdo hap të pandemisë jeni mbështetur financiarisht. Vim tani te njëta pyetje me kolegen ton Fiona. Edhe <laughs> një herë Fiona, kur financiarisht ne? Në e këpu pa për të Nga këta ta, zotë i guri, mua më vjen kej që me greqin jemi një vënd ka shafër, në një vënd fëqinit dhe kemi ka që shumë dalime, uh -huh. jemi në, në polje të kunder ta, në ekstreme, do të thoja unë, pasi kemi pasur komunikime të shumëta, kryesisht me qytetarët të cilët kanë qëndë në vështirësi ekonomike uh -huh. dhe kanë kaluar COVID-19 të dhe u është që me shpenzimet e tyre të përbalojnë gjithë shka. Ndërko nuk janë të informuar u tha që do të kishte një list të rimborsimi për saj përket i lacheve, me gjitha të në atë list mund të përfshien 2 apo 3 lache, ndërko që një pacienti ju duhet të marrë 10 medikamente dhe nuk arrin kur në atë fazë që duhet për të plotësuar të pak po themi për rimbursimin e ilaceve të cilat në këtë periud janë një domos doshmërie. jo më të flasim për sa i përket rimbursimeve të tjera. Ilaceve me pak luftë, e... si që që e famsh me pak po, luftë. Kur ka që në fundit që është dhe në april, në qeveria? Vjetë në prilë, në majë? Po, në fakt, ajo ka qënë në dikun nga prilja apo maj i vitit kaluar, kur ka qënë edhe lockdown i par, dhe në faktu nuk kemi pasur më asë në rimbushtim, dërko që nuk kemi asë edhe një përgjë, plan përsa i përket bizneseve të cilat janë më të prekura dhe më të goditura nga pandemia, përmendim këtu um, baret, restorantet, lokalet dhe shumë bizneset të tjera. Ma dja së kohë e um, mbajnë që ka pasur edhe një problem përsa i përket muajt mars, pasi janë mars i si edhe fatura e dritave nga një vit më parë, uh, që ka ishte një ekonomik edhe për bizneset, pasi uh, në komunikimet që kam pasur kryesisht me pronarët e lokaleve, janë shpreu që u është dashur të paguajnë uh, faturën e energjisë elektrike referuar nga një vit më parë, ndërkohë që këtë vit kanë qënë kretësisht të mbyllur. Kështu që përveç se nuk kemi rimbursime, duhet të them që jemi duke shkuar për për tete, për një në vërtetë nuk e dim në fakt si do të reagojnë tani përfaqësuesit e bizneseve, aty të vogël dhe të mesëm në rast do të kemi sërish një situatë mbylljeje se në mars do të jetë shumë problematike. Un kam ndërkohë një pyetje për, për zotin Guri, le të hecim pak përpara në kohë, a pritet që në rast se situata do të jetë mirë, sigurisht një pjesë e mirë e komunitetit shqiptar të vi për votime në 25 prill? E, nuk besoj se mund të ndodhë pasi situata është shumë e vështirë, nuk ishte rastësishme dalja publike e kryeministit në çështat e dietës. Mendoj se të mos e cili paralajmëroi që të paqon deri në mars, do kemi mbyndli apo deri diku lehtësime hape, hapje të të shtetit me pjesërisht. Pra shumë e vështirë është si ata dhe kjo ka ndikuar shumë dhe në psikologjinë, po dhe në ekonominë, po dhe te të gjitha rrethana të në mënyrën e tesës të gjithëve dhe pak e vështirë dhe e pa mundur në gjykimin tim që të shqiptarët vinë të votojnë në uh, Shqipëri. Ndërkohë, opsioni i, i postës është jashtë të reze? Uh, për momentin po. Êshtë diçka që du të avendosi Komisioni Kjëndrori Zgjedeve dhe edhe pse ne jemi pro uh, kjo votimit me post, po është shofë të vështirë apo të pa mundur, sepse janë shumë pengesa, janë dushimet që edhe pse është mundësi mirë për votuar, por edhe dushimi madhë që mund të vitet vota mund të tjetërsohet e, e kështu me Ndërkohë, t'ja bëjmë një dhe më në fakt, kolegis ton Fiona Qela, që është t'ja është Fiona se do të kemi me sa shohim, duke gjukuar se jemi në mes të shkurtit, 1200 rast ditore dhe sikur gjithë shkat, shkojë mirë nga sot, prapë do të kemi me djetra në mos me cindra raste edhe në 25 pril. A ka një parashëkim Komisioni Qendrori Zgjedeve për posë gjobës për Elion Velien, se si do të zhvillohen këto zgjede midis pandemie? Uh, në fakt, dëri më tani nuk ka, uh, por ajo që ka unë bëjë thirje është, si që përmëndot edhe ju duke parë trendin në rritje të numrave, uh, të, numrave të të infektuarve, uh, referuar studimeve dhe asaj e që ka thonë ekspertët uh, në lidhje me uh, numrin e rasteve aktive, mm -hmm. të pak 5% nga kënë numër duhet të jenë të shtruar në spitale. Qëka do të thotë, kjo përndosë të pakten edhe në uh, vëndet e tjera, në shtetet e tjera. Qëka do të thotë, që ne jemi aktualisht me më shumë se 33.000 raste aktive. Dhe ne jemi me 470.000 e një të shtuar aktualisht, që okay. do të thotë jemi me 1.4% të shtuar në spitali. Ndërkohë që minimumi që duhet të kemi për të mos të mostën 10% nga kjo 33.000, minimumi që duhet të kemi të shtuar në spitali, duhet të... Uh, 5% që. Ndërkohë sa i përket të zgjedhjeve, duket se edhe uh, deputetët, politikanët janë më të fokusuar tek fushatat e tyre dhe shohim që vetë ata, janë vetë ata që i shkelin rregullat fillimisht për të mos folur uh, më tej për popullin. Kemi parë politikanë të cilët janë mbledhur në lokal vetëm për fushat elektorale, ndërkohë që deri më tani nuk është marrë asnjë masë pa çka se është njoftuar nga kryeministri që uh, do të ketë të njëjtat masa. Pa, pa, amerikanët, po edhe për personat të tjerë. Dhe duket se a thua se kjo nuk do t'i infektoj ata, vetëm se janë në praks gjedhjesht. Unë e shok të të gjithën si një fushat elektorale që po bëhet nga ana e partive politike, nga ana e të dyja partive, nuk duhet të veqojtuas njërën prej tyre. Milato Fiona, kam një kurzitet në fakt. E kemi gjuar këto ditë shpesh të flitet për imunitetin e tufës. Sigurisht e kemi arruar qështin e vaksines, ndoshta ishte shume bukur për që në vërtet në vëndin tonë në vaksinimit dhe fushat e vaksinimit, dhe duket se uh, qeveria që të mos pranoj dështimin total dhe absolut dhe makabër të sistemi shëndetësor, po të ntonë imunitetin e tufës duke nëzirë situatën njash kontrolit apo duke e lënë atë të të, të shkojë e jash kontrolit. Cili është opinioni një në raport edhe me mjekët me cilët ke kontaktuar, me ekspertët me cilët ke folur gjithë ditë? Unë nuk e di që farë koncepti ka këta me imunitetin e tufës, po di që duhet pak të në rreth 70% oh, e njërë të të dhe të kaluar, dhe, po, dhe në të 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 që të quhet imuniteti i tufës. Ndërkohë, jo vetëm që nuk e kemi kaluar kaq, po u bë edhe një studim më parë nga Akademia e Shkencave, ku në fakt ishte një studim të jetë i kufizuar, pasi u krye vetëm për kryeqytetin, vetëm për Tiranën dhe aty pati dhe shumë kritika për sa i përket këtij studimi, pasi duhet të ishte më i gjerë dhe më i përhapur në të gjithë popullsinë. Ndërkohë sa i përket fushatës së vaksinimit, nuk di ta quaj sukses apo dështim, pasi deri më tani Uh, kemi një skem jo të mirë përcaktuar dhe jo të bërë tërsisht transparente uh -huh. uh, dhe është thënë deri më tani që do të vaksinohen personat që i përkasin stafit shëndetësor, kryesisht ato në spitalet Covid, por edhe në shërbimet e tjera, për të kaluar më pas të këtë moshuari të këtë moshat e treta. Ndërkohë kemi lën një ashtë dhe personat të tjerë të cilët janë të rizikuar dhe në përbalje direkte me COVID-19. Nuk dim dhe nuk kemi një athat se kur mund të mbaroi i gjithë vaksinimi për të gjithë popullësin. Unë kam qëndë dhe kam diku nga afur procesin në Air Albania dhe ka pasur shumë personat të moshës të tretë të cilët sigurisht nuk kanë qenë të mirë informuar dhe kanë pyetur e madje janë shprehur të shqetësuar sepse nuk po bëhet vaksina për ne. Ndërkohë jemi ende në vaksinimin e personelit shëndetësor, vetëm për sa i përket spitaleve, se këtu ka pasur një ankesë edhe për farmacistët. Vetëm rreth një javë më parë nga urdhri i farmacistëve të Shqipërisë është bërë një kërkes dhe i është drejtuar një shkres kreministrit, kreministrit dhe ministrisë së shëndetsisë përsa i përket uh, uh, farmacistëve të cilët duket se si janë lën një ashtë skemës së vaksinimet. Uh, Ndërko, uh, këto janë, edhe ato janë staf shëndetsorë dhe janë drejt për drejt të rezimuar nga komitet të mbëdhjet pasi presin pacientët të cilët mund të jenë të infektuar, por kemi dhe popullin tjetër të cilët janë të shqetsuar dhe duan të kryen këtë vaksin. Nga në tjetër edhe personat edhe ata mjekë që e kanë kryer vaksinën, kemi pasur raste që janë të infektuar, po prea këtu rastin e doktorit Pepero i cili, um, oke, okay, ju justifikuan një farë mënyre, sepse kishtë e marrë vetëm dozën e parë, por për para 2 apo 3 ditë shu infektua një tjetër mjek nga spitali COVID-2, i cili kështë të martë 2 dozat. Nuk e di si mund të shpegojmë këtë. Ok, kalon tani në Greqi, zoti guri si paracitet situata e vaksinimit të populatës në Greqi. A ka një vaksin të caktuar, a ka një uh, letëtemi plan të uh, mirë për caktuar për këtë, për këtë vaksinim? Grekia është nga vëndët të cila reaguj në, në kohë e para dhe filloj dhe vaksinimin e para. Aktualisht në më shumë se 500.000 shtetës grekja në vaksinuar, vazhdoj me ritme të mira, do thosha, edhe pse, e, si që të gjithë Evropa, pasi Evropa të pak në bashkuar në thonjëza, është munduar dhe orientohet të jenë të gjithë bashkë në blokë për të drejtë kundrejtë vaksinëve, kanë pranuar dozat tjera para themi të themit të AstraZeneca të vaksinës dytë. Edhe aty ka një pengesë sepse kemi ndërprerim të ndryshme edhe nga Evropa dhe Greqia gjithsesi ë uh, vazhdon me Pfizerin të vaksinojë popullatën me një ritëm uh, të mirë, por do të intensitohet shumë më tepër në ditën e vijim. Aktualisht kemi rreth 20, -25. Në, 20 në 25 mijë të vaksinuar në ditë. Pra 20 deri në 25 mijë të vaksinuar në ditë. Tash ky proces i si vazhdon rregullisht, nuk ka asnjë ndërprerje. Jo, absolutisht jo, për kundur, pavarësisht dhe politik apo interpretime mm -hmm. ndryshme, dryshme, që ka dhe këtu normalisht jeta politike e vazhdojnë, ka interpretime okay. ndryshme. kjo nuk prek procesin o e... Po debat politik e... në lidhje me qëfar ka pasur? Me në lidhje me vaksinime, procesin të ndiket për të vaksinuar populatën. Apo... Me lejo një, një saktësim që do dohet ta bënim këtu, kur vjen punat e shqiptarët edhe numërin e tyre latarisht të madhë në, në shtetin e lenë, A, a po trajtonë ata në mënyrë të bar barëbarë, qofshin me dokumentacion të regullë të apo pa? ka asë një lojtë dalimi, për momentin pa nuk kemi asë një rast të vetëm të denëncura apo të, po të dyshim që më të tjena, për kune pasi, përse të kërkë nuk e ka marë në bazës e lisa preferencave të të themi të një individje po të administratës, por zdo gjë funksionon në rëmjet platformës, të themi si që është në Shqipëri e Albania, gjithë e cili deklaron aty pra shfaqë kërkesën për të vaksinuar dhe vazhdon procesi rregullisht. Pa nuk ka preferencë dikush dh të të pranojë jo, ja, apo të mos. Ja, falem se duke qenë se ka një numër, besoj duhet të ketë ende një numër të lartë shqiptarësh pa dokumentacion të rregullt në Greqi është është një diskutim dhe kjo pjesë se pa rregull se nuk janë vetëm shqiptarë edhe shumë refugjat apo emigrantë në Evropë. Po, llogaritur dhe etnitë dh të tjera. edhe ata do të vaksinohen, nuk ka të them, sigurisht që po, sigurisht që po. E kuptoj. Madje ata janë një pjesë më delicate pasi janë më të pakontrolluar dhe janë më të rrezikshme. Euh, Pjesëndoshta më të rrezikshme është mund të përcileni më kollajt dhe ta okay. themi është ajo pjesë e madhe kategorisë duke 20% me 30% të euh, personave që janë bartës të virusit por janë mm -hmm. nuk kanë shenja dhe nuk kanë nuk kanë tregues dhe normalisht ky target group pasi janë edhe më më thoj të më të papërgjeshëm njerëz që lëvizin për shërbime që më kanë një residence. Ëh euh, Në vërtet. Sabile dhe lëvizet kjo është lindë shimë... Bëjnë që të rezikshëm. Ndërkohë, Dori, Fiona, ka pështica me vërtet është të mbyllur dhe me 22 shkurt, por mund t'i bjëm nga kakavija, besoj e kapim një vakcin për 3-4 dit atje. Nëse se... ke dëshirë. Se 3-4 vite duhet që t'na vi radha ndoshta në Shqipëri, a roba Dori është vërtet <laughs> e lojë opcione. Dhe akord e mbyllim të këta apsirë dhe këtë diskutim duke falenderuar shumë kolegët tanë, Edmond Guri dhe Fiona Qela. Falenderi, dit dhe pun të mbajtë dyve. Falemderit më parë. I përshëndesim miqë tanë edhe si kujshë bëjmë gati për tu përshëndetur edhe me dori në këto momente. Thank you very much. Falemderit. Kavio, ditë më barë të gjithë. Da.